Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në ekranin e Report TV. Jemi së bashku live me Pajgjurm, ku ditën e sotme do të flasim për një temë shumë delikate dhe bëhet fjalë për konfliktet brenda një çifti burr dhe grua. Është pikërisht 42 vjeçari nga Durrësi me emri Erjon Bregazi dashur miq, i cili ka ardhur në studion e emisionit Pajgjurm të denoncojë problemin e tij, pasi bashkëshortja e tij së bashku me vajzën 5 vjeçare ka 4 ditë që është larguar nga shtëpia dhe ai nuk ka asnjë informacion. Ndoshta marrëdhënia e këtij çifti ka ardhur fundi, por gjithmeraku i këtij babai është pikërisht për vajzën e tij 5 vjeçare. Unë dua ta përshëndes Erjonin, përshëndetje dhe mirë se ka ardhur. Mirë se gjeta. E shikoj që je i mërzitur. Je mërzitur po. Më shumë për vajzën e vogël, 5 vjeçare që ka 4 ditë që ka ikur nga shtëpia. Ka bërë dyer denancim polici, asnjë gjë s'ka thënë. Ne sot jemi së bashku live, më lejo të përshëndes. Po, më shumë për vajzën e vogël, jo për grum. Më lejo të përshëndes edhe juristen Exhi Beshiri, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, Odeta. Do flasim për konfliktin Exhi të kësaj familje, të këtij çifti, nuk e dim se çfarë ka ndodhur, pse bashortja e tij me emrin Fatime Bregazi, 39 vjeç, është larguar nga shtëpia, por kam fikur telefonin dhe babai nuk ka asnjë informacion. Ndërkohë që na keni sjell disa foto që un dua t'i nxjerr në ekran sepse për ty figurojnë të humbra. Po. Edhe bashkëshortja, edhe vajza e vogël. Kjo është Fatime Bregazi dashur miq. 39 vjeç, nga Kavaja, e martuar prej afro 20 vitesh, me Erjon Bregasin, është larguar nga shtëpia vetëm për para 4 ditve, së bashku me vajzën e tyre të vogël 5 vjeçe. Do të flasim sot, por dua ta nisim në fillim të programit, nëse Fatime Bregazi është duke më ndjekur në këtë moment në këtë transmetim live, është e lutur të lidhet direkt me redaksinë e emisionit Pajgjurm, dy numra që ne kemi në dispozicion, një numër fiks dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit. Por unë do ulem i dashur Erjon dhe Nexhi për të dëgjuar historinë tuaj, këtë denoncim që e keni sjellë që në orët e para të mëngjesit në ambientet e Report TV. Çfarë ka ndodhur? Po dërgojnë gjërën nga fillimi i martesës time. Do të pyes, por dua të ndalem në datën 21 mars. Çfarë ka ndodhur në familjen tënde? 21 mars kam dalë për ndet mëngjes, ditën e së punës peshkim, kam dalë për ndet kam ikë aty, kam marrë nusën në orën 9. Sa ku je? I thash po iki për ndet, i thash. Që në atë moment ka gjatë telefonatë e fundit. Po. Kur marr vesh në darkun, në dark prit plakas po vinte. I them vllajt, shiv njëri, i them vllajt, i them futu një shtëpi, i them hap dritarin, thash, se s'kishe çelësa. Shiv ka ikë, i thash, ka marrë rrobat, ka ikë, thash, se s'është e parë. Ka ikë një herë tjetër para. Ka marrë rrobat, ka ikë, thash, apo si shalli, thash. Por pse e dyshove që në fillim që ajo mund të kishte ikur? Pra kishte ndodhur diçka në familjen tuaj? Familjen tonë vetëm një ditë para çik llafe kot për punë e gocës dytë. I thash, s'ke drejt me ndikmë ti gocën e dytë, se gocën e dytë ka burri, thash. S'ke mundsi për vete, i thash, kurse lek për vete, i thash. Jo me ndikmu gocën e dytë, i thash. Pra ju patët konflikte, një ditë më parë. Konflikte, lafë kot, ka qenë e prezent gocë e madhe, aty që ka dhjo gjonët. As lafë, as një gjonë, më nga aty, shkojmë shpi. Jo në divan në ndej, unë divan veç. A me telefon këshu. Gjdo të darë, gjdo gjë. Kishe 5 mojës ple me burin, që të ple krevat. E pra, ju pas keni pasur konflikte? Ishte lëru konflikte, s'keni pas, për rritëm me dashur, se ka ko që ka pas dashnor. Kjo është e rëndë. Ashtu është jeta. Jo, në fakt, jeta nuk është kështu, por shumë keq pas ka ndodhur në familjen tuaj. Kam qenë shumë i durum. Duroj një herë, fal një herë, fol dy herë, fol tre herë. Shtyl më. Më shumë keq vim për gocën e vogël. Ju kishit 5 muaj që e dinit që bashortja kishte një tjetër partner dhe që ndronit bashk. Për hir fëmijës vogël. Për hir të vajzës së vogël. Vajzës vogël, po. Që janë e gjë, unë duat të ndalen këtu. Ka kuptim që një familje të qëndroj kështu kur bashkëshortja ka zënë një tjetër partner dhe shtëpin e konsideron si një vënd ku duhet të vitë të flej, të lahet, të kryej nevojat e saj dhe partneri bashkëshorti të rria aty të ndarë? Ka kuptim kjo familje sepse shpeshere dëgjoj nga personazhet e mi që për hir të fëmijëve, për hir të fëmijëve bëra këtë, për hir të fëmijëve bëra këtë, por duhet thënë stop disa gjërave. Por hir të fëmijëve duhet mbajmë një familje të shëndetshme. Kjo është. Në kuptimin që ku lidhet martesa, natyrisht lind edhe obligimi, detyrimi për të qenë besnik në lidhjen bashkëshortore, për të qenë grua apo burr i devotshëm për partnerin, për të rritur fëmijët, si thua, me shëndet të mirë mendor, po sidomos më e rëndësishme me një gjendje emocionale të shëndetshme. Kështu që nuk ka kuptim një lidhje në çift
kur ata thuese se nuk jam fare për njëri tjetrin. Kur flen veçan, kur vetëm zihen dhe s'kan momentet bukra, kur ndjehen që se duan më njëri tjetrin. Tani, nëse bëhet fjalë për zënka që janë normale në një çift, kur ka mos pajtime, pikpamje të ndryshme, marë po ku do punoj, do t'i përkushojmë karierës, apo ti do punosh më shumë, por, ose i blem dëgjoj... kakta, apo jo. Por, kur ka, do më thëmë, zënka të tile janë të pranushme, por zënka që të ka të bëjnë me tradhtinë bashkëshortore, janë zënkat esenciale që detyrimisht edhe nuk tolerohen. Kështu që ma merë mendje që halli më i madh ke ju, nuk ka qenë paraja. Unë dua ta pyes Erionin që këto ishin dyshimet e tua, Erion, apo ti e kishe faktuar që bashortja kishte një partner. Se do njerë, edhe për shkak të konflikteve, vinë në këto studio dhe duan të nxirin atë mlefin dhe të hedhin baltë mbi figurën e nënës fëmijëve të tyre. Do më thënë, ti kishe fakta, apo thjesht e dyshoje? Erën e fundit e ndryshoje, për shumë, bëdha fërthemi tezi që mjepte. Leku si ka mungu, shkon dhe si leser, lek bam. Vinë dhe shpjetër që gjelian shpijgjohë me mbatë gotë e vogën me qënë kopësh me marë, mos më zhitër dhe qënë palesër, ka 3 vjetë, 4 vjetë palesër. Makinë po, makinë e parë, ja dojgjë për e vetë. Bleve makinë 2 ka 5 mujë. Ska përnu një mujë që të punoj për për atë shpijgjëre. E kuptoj që ti ke kontribuar dhe ti po të rgonë që e ke mbajtu me gjithë të mirat. Ka shku mujë edhe 1 milion e gjithë lekë. Por, dhe vinë dhe fundi mujë s'kishe kokë legu, ditë tjetër. Ti është fakti që ajo kishte 5 muaj që nuk e ndante më shtratin me ty, dyshoje se ajo kishte një tjetër, apo ti e kishe faktuar që ajo kishte një partner? Ndryshoje, nuk vjetë, ndryshoje. Kishe komunikuar ndonjëherë me bashorten? Se nuk është normale, tani burre grua krevatet e ndarë, dhomat e ndarë, kjo s'është normale, ti qëfar i thoshe gruas? I thoshe, ajde e flemë gjdo gjë kur vinë adeti, vetëm kur vinë adeti, merë të lektat, nesëm këthen dhe kurrizin. Vetëm për të marrë lektat zhjetë tjetër. E të nesëm këthen dhe kurrizin, a qa mjallë i thashe që familje, si do e cim para, që do bëjmë këtu, që do bëjmë të lektat. Që t'jemi dhe pak serios. Kur ti meri e rogën si dhe lekë në shtëpi, vetë matë natë, vinë të flinte me ty? Vetë matë natë, vinë të aty ku mërë të tek punë, thoshe, o, erdi bosi, thoshe, shoqës vetë. Erdi bosi, vinë me makinë për të marrë lekët. E asë për një gjë tjetër. Unë zdoa të parajgjukoj, por fajnë betën bë ty? Kam kaqë jetë që kam me ata, kam përnu për ata dhe për dashnorët e saj. Thesh një, jë shumë. Njën tregat e persona. Du t'jemi dhe pak të kujdeshëm në të transmitim, sepse ajo mbetet nëna e tre vajzave të tua. Po. Në momenti që ti diskutoje dhe e dëgjoje që ajo thoshte shoqeve që erdhi burri po sjell lekët, të merrte lekët, nuk diskutove njëherë me këtë bashkëshorten tënde, Fatimen, që pse ajo vepronte kështu? Se ka pas lidhje tjetër, jashtë martese, me tjetër person. I kishin pa e njerëzit, dhe e plake ka pa, e njerëzit e tjerë ka pa, po nuk e besoja. Se besoja, ja ko erdi dita që ndodhi kjo gjo. Që iku në shpia. Që mori gjonët qatë deshe, makine e këto. Se s'ka përnojnë dita ti. Kur ka iku nga shpia, t'ka lën një letër, t'ka lën ditë shkat, t'ka thënë? As një letër, as një gjo. E ka marrë vesh në dhëndri dytë. Mërë dhëndri dytë telefonë e thot më kësot. E ku, i themun jam puni, i themun. I themun ka ik Fatime, i thash me gjithë gosë, i thash. Po, sa i di unë Andresat ku ka ik, sa. Ka ik tu ku ka ik, i thash unë ka ik në Ivan, sa. Fshatë Miloti, sa. E një fshatë Miloti, sa, ka ik me i qarë, sa, me i sy, sa. Shumë ka thonë, sa, i njeri, sa, nuk e di unë, sa, që ka gënjë mende që i ka tje, sa. Me mërë, me mërë, me tërë, me jepa Andres e Facebookut, lidhën gjoj për këshu, me komunikum me tërë, numërët i kishtë të fikë me tërë. Blokum. Pra, juve ju njoftuan që bashkëshortja kështë marrë vajzën e vogël dhe ka ikur me një tjetër person në një fshatë Milotit. Fshatë Milotit, planaj. Në planaj të Milotit. Ndërko, ti arritë të komunikoje? Ska marrë vetëm sot që mërë, ose më shko, atje ku ke për dvajtë, atje ke emision, sa. A, ajo e di që ti sot ka ardhur? Ka telefonu sot, e di të gjojë se që do shkojë të ke emisionu, i bënd të gocë e dytë. Se gocë e dytë ka lidhje me grumë, me nusën. Dhe çfarë i ka thënë të bijës? I ka thënë më shkoj të kemisioni, thash, se shturë, thash, për mua, thash, shturë pjesh për ty, thash, jo për mua, thash. Ti i ke ratë në pari, thash, ati ku i... Se Fatimia që nga në djeni, që ti do vijes sot në program, jemi në këtë transmitim live dhe... I kësa ku durë, thash, ti do futesh asmëri, thash, me personin, thash. Me kë persona? Me personin që ka i këta një, thash, si futëm në asmëri, thash, se ja për drejtë në timi, thash, që për i kësash.
Se ke ik me gjithë gocën e mi. Unë do të bëj shumë pyetje sot, për ta kuptuar qartë historinë dhe me shpresën që zonja Fatime është duke na ndjekur në këtë transmetim live dhe mund të na telefonojë për të dëgjuar edhe zërin e saj, por ti ke ardhur në këtë studio për çfarë konkretisht? Kam ardhur vetëm për vajzën e vogël. Që pa dinin time nuk do ta marrja për shembull tiki. Ja ke kërkuar shta nxjerrë vajzën në telefon? Ja kam kërkuar me anë një personi tjetër, ma kanë nxjerrë vetëm një minutë. E nuk e kanë nxjerrë më, bën 4 ditë, 5 ditë që ka ikur nga shtëpia, se kanë nxjerrë më vajzën e vogël. Çfarë të ka thënë? S'ka thënë të ndam, ndau i thash më vajzën e vogël, i thash s'ke drejt, i thash ti. Ndosh ma limuam, ndosh pa e vetë, i thash kemi komunikim me njëri tjetër, i thash. Me gocën, i thash. Si unë, si ti, i thash. Jo mos nxjerrësh vajzën në telefon, i thash. Vajzën e mitur 4-5 vjeçe. Pra, bashkëshortja pas 20 viteve martesë ka kërkuar divorcin. Divorc, s'ka kërkshu sa sot kam kërku divorcin, thash. Po, ka kërkuar që të ndahet përfundimisht me ty. Se s'është herë e parë, po edhe unë e du divorcin. Se s'është herë e parë. E kapë, në të tetën e kam kapë me një dashnorë, punëm me grupu Sallash. Me grupu Sallash aty. Po që ta kuptojmë qartë historinë, unë do të pyesë që në Zanafil, si e njohur ti me nënën e Trevajzave? Me lajmës, aty të ku i thonë të Fatimi aty, thonë me kopshin e vetë, ajo minu i lajmës. Sa o të bëjë, sa bëjë, sa shumë. Ti ke që ndiku 22 vjeqë, ajo 18 vjeqë. 22 vjeqë, po. Po? Ne sa kishim marrë në në përmeti, sa kishim marrë, ajo kishim e 2 vjeqë që kishim marrë, dhe si një fjo për shumë. Po? E sa të bëjë, më thonë utë se këta, bëjë, sa shumë. Ashtë gocë e mirë, po, sa shumë gocë e mirë. Vështoj mirë jeta, sa ko. Punoj me grupu solar që fillova ndërtim kështu punoj, aty në lagje, kjo lidhe me kreju sajnë, që punoj unë. Zgjat 4-5 vjetë ajo. E kapa ma atë atërën, i thash unë shput. 4-5 vjetë ajo pati mardhëni mi partijë tjetër. Mardhëni me atërë për razime e, po? Që zdje gjo. Basa kosh i ikin Italiju të këvlaj vetë. Jo, po ndalimi pak tu tani, po na i sjaroj qartë të histori, sepse vërtet po hetha akuza gërgjatë rënda për nënën e Trevajzave, po na i sjaroj dhe i në fund. Ti e kape me një punëtor, me një kryusan. Po, pak në ndërkohë që ajo kishte 4 vite lidhje me atë. Lidhje me atë, po. Çfarë ndodhi? Çfarë i theti kur e kape gruan me tjetër? E kape lidhje si gjithë burrat, bë jo, si gjithë burrat jo. Tani se si, jo gjithë burrat si e falin. Si thonë për momentin. Po, çfarë ndodhi? E kapa ti tash ke lidhje me këtë jota s'ka lidhje. Unë e kapë me telefonit. Se i parë me kamionin, unë më mbrapa me biçikletë, edhe të fol telefonisht me nonën e vet, me telefon dorë të marr atë kryu sajn. Do të marr telefon nuci apo e merrt atë? Po. Si të ndalove bicikletë, plasë bicikletë në toga, ty marrë telefonin e dorë, kësa e shofu unë, dhe ke lidhe me këta, e thash, jo dhe s'ka lidhe, ja ko është numri këti, thash. E shajet personi, e marrë telefonin e asikëse në tokë, kjo vinë shpi gjithë, aty me gjithë në vetë, bëjmë lafe, bëjmë shërë, e shkojmë polisi, pëse i bërë një urdhër në mbrojtje. Bëjë urdhër në mbrojtje, thash, nuk dhe dorë. Ju e goditët? Jo, se kam godit. Që të rëgojë një sinqerë, për disa po të rëgojë një gjithë që ka bërë. Lafe që kemi bërë. Nëna e fëmive të rëgojë dhe ti qëfar ke bërë, ndaj nënës. Lafe kemi bërë për të bërë, edhe mu të kam godit, nuk se mjo. Aty për momentin. Se si kam ngujo, edhe për të rathia aty në shpi. Se se ajo ta mohoj dhe nuk e pranoj asë njëherë. E pranoj për pranoj, po ta kam shku me këta, sa se nuk se lek ti, e pranoj për pranoj. Si të tha? Ti nuk se lek, sa shë, apo punoj, sa shë pas si lekon ti, sa shë, jo së më dalë ato lek të ndë mua, sa. Dhe këtë kështë gjithë rrugë, si dali lekët edhe... Nuk më dali lekët të ndë. Se shë repare, është a jo, njërës të tjera. Se s'punon të vetë. A, pa jo, së mund bëjë familja... Punoj para 5 mujsh, që punoj 2 mujsh, punoj më shumë për patet e makines. E pësaj, makinat e ka bleu. Po më një që aje pranoj të rathim për herë të parë. E pranoj. Kishte ko që frekuentoj me këtë person. Qëfar ndodhi? Ti e fale? E fale, sigur. E fale për i fëmive. E fale për i të fëmive. Kisha 2 goca, po. Për i fëmive, e fale, o, shput një farkoje. Ikë një Itali, pëse unë të këvlajve. Po, jeta ju a i ndryshoj, mardhënja ju a i ndryshoj, pas kësaj që... Ndryshoj që ikë për mendin aty, këse ikë një Itali, pëse unë ikë të vlaj vetë. A ju pa isë me urdhën mbrojtje. Me urdhën mbrojtje. Pra, ju e pranuat që në gjakë dhecësi, kur e kapët me një person tjetër që kështë rathuar, ti e ke goditur. Ke kam goditur, po. Ke ushtruar, le themi, dhunë fizika. Ajo të denoncoj, u pa isë me urdhën mbrojtje. Me urdhën mbrojtje. Por ju e falët njëri tjetrin dhe jetuat së bashku. Jetuat së bashku, prapë. Po? Mbas një viti, dy, nise për një Italion të këvlaj vetë kësaj. Po, për të punuar. Nise për të këvlaj vetë unë, ati e vetë e punoj, se kam punu shumë kohë ati e 2 vjetë, 3 vjetë një Italion, kur më pësot vlaj e mua me gjithë plakën. Ati e sa se ka fillu prapta. Të njëftuan familjarët e tu? Po, familjarët e mi, ati se ka fillu prapta me këtë person, sa. Me të njëti person që të ratoj për herë të parë? E prap kishë lidhje prap. Erdi punë, sa e thash, ke lidhje, sa jo, sa s'kam lidhje. Na merë telefonin tim, i thash, i bime numër, me telefonin e vetë, unë s'kishtë e. I bime telefonin tim, ati personin i thash, ke lidhje, jo, sa vetëm kërë ka pa matë, jam zime atë personin që kam gjujtë, atë personin tjetër,
Ke goditur dhe personi tjetër? Personi tjetër kam godit. Jo, tha, s'ka faj mu, sa ka faj ngruja jota. Më fali, kam sa, në dhe kam ik. Qo, këto janë skena goxha, ndalemi pak, janë skena goxha të rënda që rëfehen live në studio televizive, ku flitet për tradhti bashkëtorë, zonja Nexhi. Ndërkohë që ai pranoi dhunën e ushtruar në gjakzeci e dhunova, por unë e fale për hir të fëmijëve apo se e doje? Për hir fëmijëve, edhe e doja. Në atë kohë e doja se ndryshoi rrugën. Edhe pse tradhtoi ti vazhdoje ta? E doja prapë, se kishin fëmijë në mes, mos të rrinte fëmia pa bab, pa nën. E jetonin bashkë. Fal një herë. Unë dua ta komentojmë këtë situatë, sepse kjo situatë ndodh shpeshherë në këtë studio. Megjithëse unë nuk jam psikologe mirëfill, por megjithatë duke dëgjuar shumë raste të tilla, naturisht jam gjendë të them dhe diçka për këtë problem. Ndodh që i falin pikërisht për arsyen se i duan. Edhe kjo ndodh, nuk ndodh vetëm ke personi i cili sot po prezanton, si thua, rastin e tij në këtë studio, por dhe në raste të tjera kur vinë dhe shprehen që duan të zgjidhin martesën, ju lihet kohë, pastaj prapë, domethënë, falin me idenë se e duan. Janë fëmijët në mes, ndoshta gjëra do shkojnë për mirë, ndoshta do jetë një rast që ai që ka të rathuar të paktën të reflektoj më shumë, por dhe ndodh që e fali. Por faktikisht që e bëj për fëmijët, unë nuk e besoj asnjëherë, e bëj për veten e tyre. Shiko, për fëmijët natyrisht që është një gjë e mirë kur janë të dy prindrit prezent. Po në qoftë se të dy prindrit arrin që t'i fshehin këto gjendjet emocionale që krijohen nga tradhti bashkëtorë, bravo i qoftë. Po ka raste që shpërthejnë. Ja siç tha vetë në këtë studio, zotria that jo vetëm me gruan e vet që uzu. Jo vetëm që e qelloi, ajo mori një urdhë mbrojtje. Por arriti vetëm pak sekonda. Të gjitha këto konflikte, kur e ke kapur mat gruan me një tjetër që ka tradhuar, që keni bërë konflikte që e ke goditur, kanë qenë prezent vajzat? E kanë parë skenën? Jo, s'ka pa gjë. Po vajzat janë informuar çfarë ka ndodhur mes jush? E informuar se kemi filluar prapë konflikte në shtëpi. Pra kanë qenë të pranishme. Po, vajzat janë në dieli. Në shtëpi dhe ka qenë prezent vajzat. E qartë. Sepse i dinë të ngjarët vajzat. Sepse në fillim ka qenë mitra vajzat, i dinë të regjionat. Sepse në vogël në atë kohë. E qartë. Në fillimet e një konflikti, kur zbulohet një tradhti bashkëtorë, ajo kërkohet se cili nga partnerët kërkon që ajo gjë të mbetet midis shiftit. Po në qoftë se shikon që nuk ka reflektim dhe nuk shikon në një ndryshim, atëherë fillon acarimi akoma më i madh dhe pikërisht një tradhti që mund të ndodhë edhe para 2 vjetësh bëhet si burim për një sherp, për një gjë. Kështu që natyrisht që dhe fëmijët pasaj, se s'mund t'i marrësh ti, domethënë, merri dy fëmijë të futin dhomë se shikoj do zihemi pak ne. Ajo është një gjë që ndodh në ambient ku jeton, ku janë të dy prindrit, janë fëmijët, kështu që detyrimisht fëmijët të tillë janë, si thua, të traumatizuar nga sherrët vazhdueshme. Kam pasoja në shëndetin e tyre mendor. Ndjehen, si thua, ju krijohet gjendje ankthi, pasigurie, ndjehen të dobët. Ato e pasqyrojnë dhe në marrëdhëniet në klasë, me shokët dhe shoqet, me moshatarët e tyre. Kur vjen momenti që rriten, bëhen adoleshentë e tjerë, fillojnë, domethënë, në njohjen më të përparë, kërkojnë që vajzat, sidomos, atë që njohin një djalë ta bëjnë më njëherë të dashur, të mund ta kapin, të mund të rehatohen, pra, që të shpëtojnë. Pra, fëmijë janë më të lumtur që të jetojnë me njërin prind, nëse ndodhin këto gjëra në familje. Faktikisht, domethënë, kur rrin me të njëjtin prind, pastaj dhe prindi koncentrohet, bëhet më i përgjeshëm dhe marrëdhënia me prindin tjetër është më e rregulluar. Pse është më e rregulluar? E para njëherë sepse tani tradhtia, domethënë dhe ndarja pastaj si pasojë tradhtie bëhet fakt. Dhe secili si thua e mbledh mendjen që tani un jam vetëm me këtë fëmijë dhe duhet të përkushtojmë këtë fëmijë. Dhe më tepër pastaj ajo që është më e rëndësishme që kur zgjidhet një martesë është gjykata që nxjerr një vendim gjyqësor në formës prerë, domethënë merr dhe formën prerë, edhe pasaj detyrimet që rrjedhin nga regjimi i prindërimit, si thua, i vëmë para përgjegjësisë prindrit, që tani ata duhet të interesohen për rritjen e fëmijës, të edukimit, për argëtimin e tyre, duhet të takohet në një kohë të caktuar me njërin prind, me tjetrin, ku do të kalojnë pushimet. Pra si thua, tani në qofse përpara, ishte një çështje që mbetesh brenda 4 mureve të shtëpisë, rritja dhe edukimi i fëmijëve, tani ajo është në dy hapësira të ndryshme dhe ka dy përgjegjës të rritjes dhe edukimit të fëmijëve, por një kohë
pavarësisht në rastet po të vazhdoj konflikti, është dhe përmbarimi, është dhe policia e tjerë, si tu është vihen më shumë faktor. Po dhe në shkollë, në rastet ku prezentohet që është një fëmijë që nuk jeton me të dy prindit, është vetë, natyrisht që psikologja e shkollës ka më shumë kujdes, po dhe mësuesit kanë më shumë kujdes, sepse din që kjo kategori fëmijësh, si tu është një gjendje më të vështirë në krahasim me fëmijët e tjerë që kanë fatin e madh të jetojnë të qetë, të lumtur, të gëzuar, të rehatshëm në familjen e tyre ku i kanë të dy prindrit. Është qartë. Ndërkohë Erjon, ti u ktheve me urgjencë nga Italia, më tregove kur babai dhe nëna telefonoi që gruaja juaj po ju trathonte. Dhe ti shkove godite personin në fjalë. Godite kapa mat personin fjalë sa vajti ti pse nusën makinë. E kapa mat. Si e kape mat? Ku ti thoi fjalës mat? E kapa mat që ipin makinë të ati personi. A, grua e ipi? Po, grua e ipin makinë të ati. Se, ti fillove të ruaje? E ruaje, pësa, ju thash ku do ikin puni, thash e ruaje. Po? Si kjam puni, vetëm e ruaje, qarë lëvizit të bënë, sa e kapa mat. Dhe më të rrotë që ndodhe atë ditë, kur e kape mat? Kapa mat e kam gjujtë e më nusën, nuk sem, e kam gjujtë edhe nusën edhe personin. Personin sa s'kam faj, unë sa e ka faj në grua e jote, më fali kam të personit. E kam i. Bërë, pastaj, more gruan dhe u këtheve shpi? Se more gruan, u këtheve shpi, fillon që konflikte kështu. Kërkoj falja, thash, nuk bëj më, thash. Rregulli, thash. Si ati sa ka një farkoj, një vita, dyja, tre. Po mirë, ti i besove edhe për herë të dytë. I besova. Për dy fëmijë, po prapë edhe që doja. E doja shumë, kjo është ka qenë gabimi im. Që doja është masa. Dhe e fale për hirë të dashurisë. Për hirë të dashurisë. Por, thellë brënda vetes, nuk e besoje që ajo s'do e bënte prapë? Se besoj që do vazhdonte prapë një të gjë. E zgjati farkoj mirë. Pra e besove, që ajo nuk do e bënte më. Ishte era e fundit. Po? E besova një farkoj, zgjati mirë kjo një farkoj, kur kjo prapë filloi po gjetë gjë. Po kur themi që zgjati mirë, më tërgo se ishte marrëdhënia juaj. Mirë ishin atë kohë. Zgjatja 5 vjet, 6 vjet që s'kam pa unë gjë. Pas 5-6 vjetësh filloi një lidhje tjetër, me një person tjetër Shkodër. Ikën në shtëpi po një po si ky fakt, si ky fakt. Ikën 2022-shin, ikën nga Durrësi prapë merr gocën e vogël e ikën Shkodër. Kjo është era e parë që është larguar nga shtëpia. Kjo është era e dytë. Në momenti që po më tregon ti, çka i ka ikur Shkodër. Era e parë që ka ikur që nga shtëpia ka ikur Shkodër. Po. Ka jetuar me atë personi, ka bërë dënësim, ka shkuar, ka bërë dënësim. Sa ka jetuar? Ja një muaj gjys dy. I ka bërë dënësim a ditë polici, ka ardhur nesër më ka bërë përfaqim, do iki thash puna jote i thash. Pra ti le të lirë. E lash lirë. Po? Nisi, shkum e lash lirë aty përmend, i thash vajzë, i thash më nxjerr telefonin, thash si edhe mua edhe ti thash, do më mbajt. Po. Mbaj thash, mbaj 20 ditë i thash, më li 2 ditë më vajzën. Ram dakord po. Po ju drejtuat gjykatës në atë kohë për divorc? U drejtuam gjykatës e filloja divorcin. Po. Me po divorcin. Po i thash e drejta jote i thash. E qartë. As dhun as një gjë e drejta jote vazhdoi i thash. Në rregull tha. E vazhdoi divorci do vinte seancë e dytë. Me po. Po. Kur mbas sa ditësh marr telefonin i tham vit marri ish ora 9 darkës. Me gocë madhe, vit marri thash vajzën i thash aty Shkodër i thash. Po tha hajde merre tha. Shkove e morë me vajzë e madhe, unë ditë marim vajzë e madhe, gocën e voglë me vajzë e madhe, e marim e si në dorës neve, e mbaj me të gjoj për të ditë, nesë me në gjesë, në telefononë, tha, ajte, tha, se jam da, unë, tha, ajte, meni, tha. Se jam da në i personë, tha. Ku kishtë një mujë gjysë e të Shkodër, jam da, tha, ajte, meni, tha. Unë se konceptoj do të. Pra e unë da me ty dhe kur unë da me partnerin... Unë da me tjetër, thaj të mërë një prapë. Të tha ty hajde më merë, se unë da me atë. E mora atërë... Ti po bëje rolin e vlajt të saj në këto momente, jo rolin e burrit. Ti sigurisht e vlaj dhe mora për kompjuterin. Për hir të fëmijëve mora pra për të dytë. Për hir të fëmijëve një herë, dy herë, tre herë, katër herë, nuk dua të paragjykoj, por s'ka kuptim kjo gjë. Lek s'kisha për momentin, a ditë kam shku me gotën e madhe, kam marrë kredi në bankë. Ja 1 milion lek që kam... Të merje gruan. Kam shku me marrë Shkodër, me dy taksi. A me taksi vinë të ndenë, me taksi nga Durrësi me marrë ti. Po? E, morëm, erdi aty, rregull, që është tekta nuk ja bëjmë. Dua të të pyes për të kuptuar qartë dhe këto histori, po për të sillë dhe mesazhe të forta që çfarë ndodh në familjen shqiptare. Në momentin që ajo të mori të tha, hajde më merr. Hajde më merr. Ti s'kishe lek, morë kredi, po bëje sakrifica. Ka marrë 1 milion lek. Ishe i lumtur në thellë që po vije, po e merri dhe po e kthehen në shtëpi. Zemrën nuk ma desh në atë moment, po më shumë prindshëm mirë se kisha tre goca, të ishin dy goca të ishin po martu, i kisha në shtëpi. Njëna thoshte do vrasë veten, njëna elëm. Por jo se për ti. Për fëmijëve e morë prap. Por jo se ti në atë momente e dashuroje. Jo që do, kisha nuk e dashuroje më. Jo. Dashurinë në atë momente për të. Shkove dhe e morë. Shkove dhe e morë prap. Për hir fëmijëve dashoj. Fëmia u rrgullua. Pas sa kohë fëmia u martuan të dy. Erjon,
E kuptoj, dy vajzat e mëdhaj ketë martuara dhe ke vajzën e vogël 5 vjeç. 5 vjeç, po. Që ka ardhur në jetë shumë vite diferencë me motrat e saj dhe prandaj i ka ardhur në studio sepse nuk di asgjë për vajzën dhe nëna nuk ta lejon që të flasësh me të në telefon. Por në momentin që shkove dhe e more, erdhi në shtëpi dhe u qetësua situata. Ore ti si bashkëshorti i saj, si burri i saj, që ishit në proces divorci, por s'ndodhi kurrë ai divorc, se ju bashkuat. A foli ndonjëherë ti me këtë Fatimen? Që çfarë po bën me grua? I kam folur sa do kthej rrugë, sa nuk e boj mosa. E filloi kur i thon një farë kohë. Po arsyet pse ikte me një tjetër? I thash, "O, sa a ke arsye thash jo, sa Lego s'ka ndikmu dhe s'ka dashuri. Si s'ka dashuri thash. Lego tërë thash jo, ti ke marr lek shumë sa. Ke marr lek shumë sa. 3 ditë det merr 350 lek, 200 lek, 400 lek. Se kemi me përqindje. Ai e bënte këtë gjë për lek? Nuk e bënte për lek, jo lutë rol se kishte lidhje prapë me persona të tjera. Ai mund të ketë pasë lidhje prapë, më mbrapa. Zgjat një farë kohë, një muaj, dy muaj. Po ti vetë, si bashkëshort, besoj ke kuptuar që ajo nuk të donte më. Ajo kur ndihesh keq, vitet e ty. Se, me këtë histori që po tregon ti, kështu i bie. Ti vetë si bashkëshorti i saj, babai i tre vajzave, arriti ta kuptoje që ajo nuk të donte më, po të shfrytëzonte? Ndryshoi një farë kohë, pastaj filloi të gjoja lundë rolin që ja bënte duaj, që shtegej këto gjë, zgjat i mirë. Jo tre vjet nga 2022-shi. Deri para një viti ka qenë mirë marrëdhënia jonë. Po nuk e di e prishe, e mund të këtë bëjë vetë në para. Me këtë person që ka ikë tani, me këtë shefqet e Rusi, që është në fshat Lezës, në fshat... Të Milotit. Milotit, pa fatë Milotit, në fshat e Planaj. Si që fola sot telefon, dhe kam një vitë sa lidhi me të. Zotit ta përmbar, i thash. Gotë e vogël s'ke drejt me e martë, i thash. Me këtë person po çadush, ky person se ka prit. Bravo të qoftë që je kaq qytetar që i thuaj partnerit të gruas, zoti u a bëftë mbar kur ta të marrin telefon që ruan gjaftosin dhe nuk bën gjëra që siç bëje në fillim që ushtroi edhe dhun. E ruan gjaftosin. Jo, s'ka pas as dhun as një gjë. Partneri i fundit i bashortes, personi që përmende nga Miloti të ka marrë telefon dhe ka thënë që gruaja është me gruaja juaj është me mua? Jo, s'ka marr. Me anë të dhëndrit dytë ai mi ka thënë tërë andresat, e ke filan vend grumë, thëmë, me këtë person, thëmë. I thash, e më sot... Ti me këtë person vetë nuk e folur, asë njëherë. Ska folur, asë njëherë. E tha, gjoj e goce dyta, i ka ditë të gjona, thëmë. Për nuk ti ka thënë ty, thëmë. Më mi tha zë andre kështu. Që a kishte një vit? Që kishte një vit, më tha nuk se sot telefon. Merë telefon, më tha, dhe jo më shkot e kë reporteve. Dhe shkoj për drejtë e timi, thash, për fëmini, thash. Por çfarë të tha? Unë ka, a tha, unë kam një ditë që kam lidhje me atë? Kam lidhë, dhe unë kam një vizë lidhje me këtë person. Tha. O ty zotit të përmbari, thash, po drejt për gocën, thash, s'ke me marrë. Se kam allë dhe gocës, se ky person ka qenë e përdhun familje, është i dënum. Ka bë burg për këtë familje. Përdhun që ka ushtruar familje. Që ka bë, është i dhamë e grunë e parë, ka dy qunat qikë më të mdhejtë se moshën time. Ata nese qunat ati mund të kapin gocën time, se se kanë asin gjo. Asin gjo se kanë gocën time. Këtë ka allë dhe gocës, pra dhe ka marrë. Në tila situata, në emision. Çfarë duhet bëj ky baba? Por edhe ajo nën, që jam i sigurt që është duke na ndjekur. E para një herë që është një problem shumë i mprehtë. Kështu që nuk ka pse të kaloj si rastësisht. Zotëria është, si thua, e ka dashur, duket që e ka dashur shumë, por në të njëjtën kohë nuk e di si s'ka qenë i vendosur për t'i vënë pikat mbi që se kur ndodh të tradhton një herë, dy herë, tre herë, është pa kuptim. Domethënë ajo martesë nuk funksionon më. Sa do që femrat sot mund t'jenë mjeshtre të manipulimit dhe të bashkëshortëve, apo deri dhe kur gjejnë dhe të dashur, të cilët janë me leke e tjera, ka femrat të tila, ka një kategori femrash që s'kan din dhe iman, qëfar nuk përdorin për rahatin e tyre, për mirëqenjen materialit të tyre, që mohojnë dhe fëmijët e vetë, që prishin dhe familjet të tjera, pra ne në shoqëri këto i ndjejmë, i shohim nga do. Dhe duket në njerë si kur këto gjëra po bëhen si normale. Dhe pasoja e tyre janë familje të shkatruar, janë fëmijë që jetojnë, jo me prindrit e tyre, po shkon jeton tani ajo vajzë 5 vjeçe me të dashurën e mamas, pa qenë e sigurt se kush është ai, aq më tepër siç thot këtu babai vajzës 5 vjeçe, që ai ka qenë i dënuar për dhunë në familje, që ai ka pat jetën e vet. Kështu që kjo, si thua, mund ta doj, por vajzën 5 vjeçe nuk ka pse e fut në një ambient ku babai nuk e di se është e sigurt jeta e saj vajzës 5 vjeçe. Ne kemi parë lajme nga më të çuditshme çfarë ka ndodhur në botë. Kështu që kushdo dhe këtij babai të vajzës 5 vjeçe i lind dyshimi që unë nuk e di thot se si do trajtohet vajza 5 vjeçe nga një
bashketusa, nga një i dashur, apo një partner së zim qa emrit i vëm, i mamas, i cila ka dy vajzat të cilat janë tani me të fejuar dhe të martuar, ka një vajzë përgjeshe dhe tani me ndonë ajo se si të kem dhe unë disa aventura në këtë moshë. Që tani njerëzit në njerë hezitojnë dhe ti kritikojnë këto raste. Ne emër të asaj që njeri ju ka lirin e plotë, të zgjedi mënyrën se si do jetoj, pale kur ngrien dhe në emisionet në lishme dhe thonë, është qështja ime, është e drejta ime, kam trupin tim, kam mëndjen tim e tjerë. E para njerë, kur jenë nën, ke një përgjësi 10 herë, 100 herë, më të madhe nga një vajzë adoleshente apo një gos 20-25 vjeç që se ka filluar jetën. Pra ke përgjegjësi për ato dy vajza të mëdha, sepse duhet të jesh një vjerr dinjitoze. Ato do bëjnë me fëmijë shpejt, ajo që është martuar. Duhet të jesh një gjyshe dinjitoze që t'i japësh model, është bërë gjyshe, është bërë. I li bërë gjyshër. Po, nga vajza e madhe është bërë. Në vajza e madhe. Ti duhet t'i japësh. Është bërë gjyshe. Ndërkohë që foto që na ka sjell, në fakt un rigjelet i heqim, ajo është nën. Ë, kështu apo vetëm nën, po është dhe gjyshe tani, kështu që domethënë duhet, si thua, duhet t'i japi një model të mirë. Ajo me vërtet mund të mos i marrë parasysh të gjitha këto, faktin që është mama e tre vajzave. Por ama duhet mendoj që përgjegjësia është e madhe se vajza është 5 vjeçë, është minorene. Ajo nuk e di ku e çon mama e vet, nuk e di se me kë njëri po jeton. Nuk e di në çfarë vetë ai, me gruan e parë. Nuk e di se çfarë. Sigurisht më duhet të gota ime. Nuk e di se çfarë marrëdhënie është ka ajo me atë të dashur apo ka ajo me djemtë të dashur e tjerë. Kështu që ka të drejtë që të shqetësohet kaq shumë dhe të bëj të pamundrën që mes ditën e sotme ta telefonoj pikërisht Fatime Bregasin, për të dëgjuar edhe zërin e saj dhe Bregasi personin e saj. Bregasi ka mbi emrin e bashortit. Po, Bregasi janë, nuk janë divorcuar. E ka njësur procesin e divorcit kura jo i ku me një partner. E po, të ta themi dhe rrugë zgjidhje. Anulloj, prapë. Do i themi të gjitha. E anulloj ajo edhe ju së bashku. Ajo anulloj. Po, me dakordin tuaj. Do të dëshoj rrugë, tha. Po, ju e pranuat. Po. Mirë, Erion, do kalojmë, do shkëputem pak reklama dashumish dhe rikthejmi bashkë në pjesën e dytë. Mirë, jemi sërish të bashkë dashumish dhe po flasim për çiftin Bregasi, është bashkëshorti 42 vjeçar Erion Bregasi, i cili po tregon se në 21 mars bashkëshortja e tij, Fatime Bregasi, me vajzën 5 vjeçare është larguar nga shtëpia dhe ka shkuar në veri, le të themi, të Shqipërisë, ku ka gjetur një tjetër partner. Unë dua të pyes, në telefonatën e fundit që ke patur me bashkëshorten, ai të kërkoi divorcin. I the për vajzën? I thash për vajzën, i thash nxir vajzën takimi. Jo ti thash se do vajzën, do. I vajzën e duaj, thash më ndin telefonin, thash. Kur ti vendos gjykatë dhe ashtu shtekit? Ti ke shkuar dhe ke bërë denoncimin në polici. Kam shkuar, kam bërë një herë denoncimin në polici ditën e premte, një ditë mbrapa që ishte largu, policia s'ka kthyer asnjë gjë. Shkova ditën e diel bëna denoncim prapër së dyti se gjeta ndresat e tëra, targën e makinës, që makinën që kam marrë çdo gjë. Mos i bëjmë publike këto. Erion, ti më ke dhënë numra telefoni, dy numra telefoni që në këtë momente do drejtohem tek telefoni për të i rënë në telefon pikërisht 39 vjeçares Fatime Bregasi, do i provoj të dyja numrat e saj me shpresën që ajo do na përgjigjet mes ditën e sotme, pasi bashkëshorti, babai i tre vajzave, ka ardhur dhe ka denoncuar në studion e emisionit Pa Gjurm. Regjia të më ndihmoj. Të kem dhe audio në studio. Numri Vodafone që thirrët mund të ketë fikur, fikur telefonin. Numri parë rezulton i fikur. Ky numri parë është i Fatimes. Jo, të lutem, mos bëjmë, thash do bëj publik numrat. Atëherë do provoj numrin e dytë. Numri i dytë është i personit që ka vajt. Son ka telefonuar gruaja. Më lejo që të numri që ka telefonuar gruaja, është numri i dytë. Do të telefonoj në gruaja. Në këto momente. Edhe një herë, ju lutem, regjia. Uroj që të ky numër të më përgjigjet. I ra numri që ajo të ka marrë sot në mëngjes. Dhe zilja po bie. Alo. Alo, përshëndetje.
Përshëndetje. Më fal, un jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjurmë, por un desha të flisja pak me zonjën Fatime. Me cilën? Me zonjën Fatime? Jo, ja, ja, nuk e njoh. Ju jeni zoti Shefqet? Shefqet? Jo. Ja. Vetëm që s'kam gabuar me numrin. Ke gabuar me numrin? Të kërkoj ndjes. Të kërkoj ndjes. Atëherë regjia le ti bjerë numrit, e kanë gazetarët e mi numrin e parë. Ti vjen në këtë moment edhe të kemi zile, ndoshta mund të kemi rënë në gabim. Numrit dhe kam gatruar ndonjë shifër dhe shqetësuam një tjetër familje në këtë moment, i kërkojmë ndjes kësaj familje. E Rusi. Që e telefonuam, le ta kemi zile në transmetim. Të ndihmoj regjia në këtë moment. Për të lidhur me Fatime Bregazin, 39 vjeçare, e cila është denoncuar në këtë transmetim live nga babai i tre vajzave të saj. Ky fundit e ka akuzuar për tradhti bashkëshortore, largim nga shtëpia dhe mbi të gjitha ka ardhur të kërkoj vajzën e tij 5 vjeçare, pasi nëna nuk ja nxjerr në telefon dhe pas pak do të jetë juristja Nexhi Beqiri e cila do t'i japi detaj dhe do t'a sqaroj se si funksionon dhe ana ligjore në tilla raste, kur çiftet kanë probleme, çfarë do të bëj ky baba? Regjia më jepni një sinjal nëse e kam. Emisionin nga fillimi deri në fund do të kisha marrën edhe mos më merrit ju. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë kem audio, regjia ju lutem, më jepni audio. Atëherë po flas me zonjën Fatime? Fatime Brega si jam, edhe kam ikë me dëshirën time nga shtëpia. Nuk kam marrë kush me zarë dhe ai zot mia që është aty pran jush, e di shumë mirë që ja kam shprehur që ti me mua nuk e jetë. Fatime Bregasi drejtohu policisë Durrësit ka 16 urdhë mbrojtje nga Erjon Bregasi. Hyn në gazeteri që Erjon Bregasi për dhunën që më ka kryu dhe djegjen që më ka bën trup. A mund të flasu? O, mund të flasu? Unë e kamaj për hatër fmive. Ke një urdhër mbrojtje, jo 16 urdhër mbrojtje, ke një urdhër mbrojtje. E ke... O, ke tre... Pyt kush është Fatime Bregasi? Ke tre... E gjithë dur që e ti, ke po tre të rati, jo një. I ke shkodrë, i ke një më e gjusë dy. I ke prapër së dyti, prapër me tjetën person. Ka i ku denuncia Erjon Bregasi, arsia se janë të dhunë shumë. As një nuk është i dhunë, se di gjithë dur që e gjithë dur që e dhe policia e di. Në familje, Fatime, Fatime, Fatime. Fatime Bregasi ka 16 urdhë mbrojtje. Një urdhë mbrojtje ke jo 6, një. Se partje kanë që polici një urdhën mbrojtje këtë. Muaj Ramazani, jeni në... Muaj Ramazani të martije të dy që ke largu fëmine vogën nga ma. Pa të një time. Jeni muaj Ramazani dhe sot, Erjon Bregasi para se të vinte të kju, më shlutur të kthehe me të. Prish fëmis. E në kukam që në shkodër, Erjon Bregasi më ka prish jetën. Prish fëmis. Fatime, Fatime, të lutem, Fatime. Atëherë, ju ke... Jemi muaj Ramazani... Po, po, jemi në muajnë e shenjtë Ramazanit, por unë duat të bëj një pyetje. Fatime, me që që jemi në... Po, pra, këtë duat të kërkoj. Fatime, Fatime, me zorë nuk të mba njëri, e ta shumë një zemë nga Nexhi. Por unë duat të bëj një pyetje. Pas, Fatime, pas 20 viteve martese, kuptove ti që Erjonit të shkatroi jetën? Jo, unë kam dashur gjithmonë ti ke aim ka mbajtur. A i të ka akuzuar në të studio se ti e ke tradhtuar me shumë partner dhe a i të ka falu për hirë të fëmive. Ka gënyre, mi s'jeli partnerët, mi s'jeli fotot, mi s'jeli qdo gjo me vete. Po e vete the në ishe në shkodër. Êshtë denancimi pare e ke shkodër. Denancimi pare që e shbo polici me personit që tërë fillim. Shko në durës. O i ke shkodër e ke polici denancimin e parë një muaj gjysë që ke i shkodër. Erjon, qëco, Erjon, qëco. Unë jam vajzë me shkodër, nuk jam ignorante. Zonja Fatime, zonja Fatime, uli pak tonin e zërit. Erjon, ka degeneru smiteve, edhe ka degeneru namën e tine që ka jetu 20 vite. Fatime, Fatime, të lutem, në alërë të bëjmë dhe pyetje, sepse nuk të studio, pa dushim kam kërkuar, nuk e di nëse më ke ndjekur live nga fillimi programit. Të kam ndjekur, gjithë kohës. Atere, unë bërra thirje që ti të më telefonoje dhe prita. Prita që të më merje, ti nuk më more dhe tentova të merja unë. Tani të lutem. Më tentova për të marë, tani në moment kam tentu, pa asët më mereci. Fatime, ti aktualisht, Fatime, ti aktualisht me një partner tjetër.
Po, normal. Unë kam burr. Jo, po burr. Po burr im, derisa ai përgjigjet mua. Po ti s'je divorcuar akoma me burrin e parë? Divorcuar më si u marr me tjetrin. Tani për 4 ditë bëre burr tani, të lutem, se i ke gocat e rritura dhe na ndjeki në këtë transmetim, o Fatime. Unë se kam bërë për 4 ditë burr. Se burri që kam shtëpi, ja kam treguar që kam një dibran, do vazhdoj jetën me të, nuk një jeme lumë, po unë kam nejtë 5 muaj like shtëpis, kam jetu me nëmë. Po me që jeme shkome, Fatime, kjo gjë nuk është e lejushme, pse nuk u divorcove, edhe shkoje... Me zari, kam thonë nuk të dua ma, oj njëri. Po ti pse nuk u divorcove dhe ti ike tek njëri u që doje, moj Fatime, me që kishe shumë vite. Kam pagujt avokatën 600.000, kam pagujt psikologën, nuk ka pranu kur të ndarë me mu. Kush ka pranu marë, zënja në gji? Ja, shumë ka zhja, ja, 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 A i me mu nuk ka më të puqës, a i më ka marrë në telefon pas, vindet e kjo nga sot seu në durë, e tregoj. Më bëndë presion që mos të shkojnë ke real të dhëm të televizor, më ka sot seu në durë. E presion nuk, më falin se konë, pes... o të zlasin minutu. Seu në durë, se nuk ka më shkojnë televizor. O të zlasin minutu, të zlasin minutu, sashe. Presion nuk të bon njëri i ty, divorcin e pa që njëse. Unë nuk mund të më imponoj kush për jetën time. Unë njëri nuk mund ta dua me zonë, nuk mundem të jetoj. Pa tjetër, pa tjetër, moj Fatime, pa tjetër. Kam nga njëri, sa tjetoj me atë njëri për hirtë mive, dhe a im ka trasuar, dhe kam kapur dhe me vetra. Të njëjtën gjë ka bo a isë njëtën gjë ka bo. E kja ka bimë, divorcin e pa që njëse. Nuk kom një familje, të njëjtën gjë ka bërë dhe a i, edhe kam zotin dëshmitarë. O, kam shumë fakte, kam shumë fakte. Ai ka që shkaku gjithë. Fatime, të lutem, Fatime, të lutem. Ty leku s'ka mundu, palestra jo, brisam te i brisim. O, Erion, po nuk është të jeta palestra, o Erion. Tani dhe ti s'ka mundua palestra. E kam rritur unë, e kam edukuar unë. Të lutem, të lutem. Po, ku si ka është në keqe, nuk isha rritur dy vajza, ti martoja me ndërje. O, Fatime, të lutem, të lutem. Të lutem, minutë. Mos të flasim njërës të nuk dëgjohemi. Qëfar dhe i thua, Erion? Fatime, të lutem. A të flasin minutë, flasun për deshe. Po, se për shkojnë duhet fundit. Një minutë vetëm. Po, Erion. A i ka luaj të tërë jetën vetë bitë. O, të flasin minutë. Erion, mund të flasin, të lutem. U ka malë dhe gocës vogël, ti bëtë qatë të dush me jetën tënde. Bëtë qatë dush me jetën tënde. Divorcin e ke njësë kur ke i shkoder. Njësë e divorcin. Uzive me tjetërin, në ke thënë muaj gocës madhe, aqë me njësë uziva. Ka marë kredi e ti shumë mirë ti, që të kemi artë kemi marë shkoder. Që uzive me të pari. Ndryshove rrugë për ishë fëmive të mbajta. Se që atëre aftos me ty unë. Iku kjo. Qëtë rrugë, ti do marë, vetë arti volin tim. Se mua të gjallë, njërë ma prishe jetën në shkodër. Po të ku jam nuk ma prishe jetën. A, po kjo nuk është normal, jo, po të lutë shani. O, Fatime, unë i bakë zërat regjias, do japi mesajën e nga pa gjumi. Nuk kam trasur, të lutëm, Erion, tani të lutëm. Jemi në transmetim live. Zënja Fatime, tani, unë nuk e kuptoj këtë martesën tuaj. Unë i ka me të dashurin, ma prishe jetën burri. Unë i këtë bat e burri. I ka me të dashurin tjetër, ma prishe jetën burri. Po jo të lutëm tani që janë këto tani. Zdo përtjel këto mesajë unë nga pa gjurëm të lutëm. Para njerë që... Jeme shkollë tani të lutëm dhe... Fjallës që nëzirë nga goja me ndoj mirë të lutë. Zonja tha që është me shkollë. Po tishtë me shkollë ajo vajzë, ajo grua, ajo gjyshe, se është nën e tre fëmijëve, është bashorte, është gjyshe, kështu që po tishtë me shkollë dhe me pak tru, me pak sedër, nuk do të qonë dhe familje në aventur pas aventure, në tratim pas tratie, por në momenti që e ndjehu që nuk e donë të më bashortin, dhe kjo është më logjikshme, Shteti Shqiptar ka kodin e familjes, ka ligje, ka praktika gjyqësore, zonjë shko në gjykatë, bëj kërkesë padin, edhe i thuaj gjykatës që nga ky momenti unë dua të ndahem me Erion Bregasi, sepse nuk e dua më. Gjykata nuk të kërkon as prova, as argumenta, as një gjë, mjafton që të shpresh vullnetin e lirë, do të thuash një kosisht për fëmijën nëse do të ambash apo jo, dhe nuk ka nevoj që në të studio të dalësh dhe të mburësh që gjoja ky burë më është lutur. Natyrisht në qofë se është lutur dhe në qofë se ka pat ndjenja për ju ka dashur, këtu nuk ka zgjët, do më thënë, situash të rëndë, në qofë se ka përdor dhunë kjo për këtë ke marrë njëherë urdhëmbrojtje, dhe në qofë se nuk e do,
nuk mundet ky tani të të ndjek para në një ndarje, në një bashkim, në një jetëre, ndarje, një tjetër, etj. Prandaj duhet dish ndaj një gjë. Më fal një fundi se më duhet të bashkoni juaj ka shkuar, ka denoncuar në polici sepse ka hallin e vajzës dhe ka thënë natyrisht që nuk di ku është vajza. Do ndalemi te vajza. Po, ore, po, mund të vazhdoj akoma? Po, zonjani xhi. Po, ai duhet të denoncojë në polici që ajo pengon prindërimin e tij. Ka një nen në kodin penal, nëse pengon një nga partnerët, një nga bashortat, prindërimin e bashortit tjetër dënohet dhe shkundravajtje penale dënohet me gjop dhe deri në 2 vjet burg. Pra ajo nuk është pronare e vajzës 5 vjeçe. Ajo më njëherë duhet t'ia sjellë babait. Erion, një minutë kohë më thej, dua që t'i them diçka. Fatimes. Am dëgjon? Po, ndërkohë që bëhet gati lidhja telefonike me Fatimen, mund të flasësh sa ka televizori ndezur dhe po na ndjek live. Ajo të dëgjoj thënë, makina e parë që e kam bleu unë. Ma që e kanë djekë dashnorët e vetë. Makinën e dytë e kanë bleu prapë. Dhe gjithë kjo jetë ime kanë punu për këta dhe për dashnorët e kësa, jo për fëmijët e mi. Kjo është. E kote fundë ka fillu me bojë ndeshme kjo. Deri dje në bante brek tanga, sot i kishte u kështu thjeshta. Të lutem. Kjo është. Ka punu për dashnorët e kësa, e gjithë kjo jetë që ka ikë për mua. Për dashnorët e kësa e për këta. Unë e di që ti ke një mlef. Për të nxjerrë në këtë studio. Merr një kredi, bli makinë. Me kredi tjetër ajo do kthej, se tha do kthej. Ajo prapë të rrugë. Zonë Xhi, ky baba e para një herë që po, e para një herë që do të shkoj të denoncoj që ajo e pengon, bashkëshortja e tij e pengon për fëmijën, që ky të ushtroj të drejtën prindërore për të ndejtur me vajzën, për të kujdesur për të, për të dalë me vajzën e tjerë. Dhe thash që është kundërvajtje penale dhe dënohet nga gjob deri në 2 vjet burg. E dyta, më njëherë duhet zgjidhja e martesës, natyrisht që të marri fund kjo martesë e cila ka qenë koti gjatë gjithë këtyre viteve dhe njëkohësisht përcaktohet regjimi i prindërimit që kush do ta ketë kujdestarin e vajzës 5 vjeçe dhe se si do takohen, se si do prindërojnë atë të dy ish bashortën kur të jeni ish në lidhje me vajzën. Dhe e treta dhe këshillat ligjore që ne xhije për juve. Edhe një të fundi dua ta them kështu, domethënë me që doli sot, shiko, ka njerëz, ka vajza, po djem apo burra apo gra, të cilët nuk i qëndrojnë atij parimit që martesa është një bashkësi ligjore që kërkon dashurinë, mirënjohjen, respektin reciprok dhe besnikërinë bashkëshortore. Ka njerëz që tërë jetën e shtyn me aventura, që nuk i rezistojnë dot, domethënë një bashkëjetese ligjore me dikë, atëherë mos marrin shaf fëmijët, po të jenë të kujdesshëm sepse domethënë ato mund të realizojnë dëshirat e tyre, atë lirinë në thonjza që pretendojnë ato, por vuajnë fëmijët e tyre. Të falenderoj zonja Neci që të pata sot në studion e emisionit pa gjurmë. Merion, uroj të bëhet më e mira, ta ndjekësh tashmë rrugën ligjore për t'i dhënë fund martesës dhe të kesh kontakte me vajzën. Mirë, të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për t'u ritakuar sërish të bashkë nesër. Mos haroni, pa gjurmë vjen live çdo ditë nga Hana të Premte, ora 16 këtu në ekranin Report TV dhe uroj që nëna e Fatime të bëhet e përgjegjshme. Oh, që janë këto? Shumë e gëzuar, jam shumë e lumtur që punoj me ty. U bë disa vite, kemi qenë në televizion tjetër, kemi ardhur këtu, në shenjë respekti për punën vitale që bënë. Për në shërbim të njerëzve që kanë njerëz të humbur, ka probleme si ky që doli sot, unë të uroj me shpirt edhe 100 vite të tjera. Kesh suksese, të kesh këtë emër të mirë, të kesh këtë reputacion që ke, e suksese. Faleminderit zonja Nexhi. Mirë. Shëndet edhe jetë. Të falenderoj dhe uroj të bëhet më mira për ju. Mirë, takohemi nesër, miru pafshim. Mirë, mirë.